ju keni qenë gjithmonë dyshues për vlefshmërinë e referendumit. Jo. Që nga fillimi. Ne, domethënë çfarë lloj fushate keni bërë ju? Jo, jo, çfarë lloj fushate keni bërë ju? Mos keni qenë skeptik me ju? Jo, jo, lutem. Jo, lutem, lutem. Apo mundoni ta kapitalizoni tani? Jo, ta përfundoj. Ardhat lutem se mentori më drejtu. Shife. Alianca për shqiptarët ka thënë që marrveshja me Greqinë, sa i takon Aleancës për shqiptarët, ka përfunduar pa referendum. Dhe ne kemi thënë që referendumi është i panevojshëm. Aleanca për shqiptarët. Ajo çfarë po thot mentori ju që aq ndikim sa keni ju në elektorat, i bi që i keni thënë elektoratit kjo punë kryes ka nevojë me dalë ju në referendum. Jo, absolutisht jo, kjo është tezë e cila po thot mentori, ëh. Nuk kshu po interpreton. Dëgjoj, dëgjoj. Sa keni ndikuar? Aleanca për shqiptarët ka dëshmi që keni bërë fushat aktive. Ka qenë aktiv edhe fushat edhe ditën e zgjedhjeve. Keni parasysh. Që mos mbetemi shumë te aleanca se nuk është pyetja e aleancës. Vin te momenti më i rëndësishëm për rolin e aleancës. E dini ju që me 27 prill është vendos trajektoria pro-perëndimore e Maqedonisë. Dhe faktori vendimtar ka qenë aleanca për shqiptarët me votat e saja 27 prill të cilit viti 2017. Që e largoj qeverinë, regjimin VMRO BDI nga qeveria. Po pas zgjedhjeve, mundet ashtu vetëm tu vetëm aleancë, domethënë. Jo, jo, jo. Shife, shumica parlamentare ka zhvendosur. Është vërtet. Albaledi, Zamir, në ekuilibrat e brisht që kishte parlamenti, varet shumë nga shkonte një vot apo një vot tjetër. Absolutisht. Kjo po thotë, kemi po vot kapitalizuar deputet ka qenë e ka peshën e vet. Po, ma ka pas deputet ja atë ka qenë parlament. Ka pat në shërbim që keni dalë gjithë liderët bash, shqiptar dhe maqedonas pro ndryshimit të emrit. BDI dhe LSDM. Ktu ka qenë, dëgjoj. Ktu ka qenë, ktu ka qenë bojkotoi takimin. Si? Alianca e bojkotoi takimin. Jo, vetë pak. Ktu ka qenë bojkotoi takimin. Ktu ka qenë menaxhimi Alianca për shqiptarët ka marr pjesë në takimin e parë të liderëve. Jo, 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 jo. Alianca për shqiptarët ka marr pjesë në takimin e themelun koalicionin për Maqedoninë Evropiane. Alianca nuk erdhi. Tu bimet ne kemi mbajtur. Tu bimet. Shkoj se kjo është triki. Nëse ti thua Serdi, domethën ti po jep një pjesë të tha nuk janë pjesë koalicionit. Jo, atë një pjesë votë nga ata që s'kan marrë mund të jenë të aleancës për që nuk kanë dalë. Jo, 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 jo. Mentor, mos i shtrëmbroni teza. Është triki kjo që po thonë. Donjë shife, aleanca ka më shumë pesë se sa apo janë dëshmi pretendoni ju që kanë në të vërtetë. Nëse një pjesë e votave që nuk kanë dalë është e aleancës. Mentori, po. Ju jam dëgjoj. Jo, jo, se lejoj këta. Ne lutem, lutem. Nuk e lejoj. Ju jam dëgjoj. Po çfarë si ka nevojë? Aleanca për shqiptarët, aleanca për shqiptarët. Ka bë thirrje, ka bë ftesë, ka bë agjitim, ka shku shtëpi në shtëpi atë ditë që ti motivon dhe tu aleçon shqiptarëve procesin e votimit për me 30 shtator për referendum. Po dëgjoj. Se jo rastisht e përmenda. Jo, po, jo rastisht e përmenda. U futëm çik skic në këtë moment aleanca, jo, po ti vëm përgjigje një historie më përpara, që historia, po, po të që analiza e mentorit ishte se çfarë, domethënë, si ka qenë Turqia në këtë histori me dhe ndikimi i saj në edhe Andi edhe mentori biseduan për arsyet e mosdaljes. Po pra ne, po. Po duhet t'i themi qartë. Një, arsyeja e mosdaljes është mosazhurimi i listave zgjedhore. Që e shfrytëzojnë herë VMRO-ja, herë LSDM-ja, në varësi kur ju duhet për nevojat të tyre. E dyta, ikje masive e qytetarëve, veçanërisht shqiptarëve nga Maqedonia, si rezultat i shpresës së vrarë nga qeveritë e një pasnjëshme, pa perspektiva. E treta, nuk mund të bësh kampanjë për vlera evropiane me figurat vjetra që kanë qenë pjesë e regjimit 10 vjeçar, BDI-ja, VMRO, DPMNE. 6 muajt e fundit, çdo ditë ke skandale korruptive të qeverisë të Maqedonisë në opinion.